Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, aty ku do të flasim për lëvizjen e fundit që është bërë në mercato. E kam fjalën për një ish futbollist të Tiranës që firmosi me Zrinskin. Mendoj se e morët vesh për kë, po flas për Marcel Ismail Gecin, të cilën e kam në një lidhje direkte për të na treguar pse bëri pikërisht këtë zgjedhje. Marcel, përshëndetje. Përshëndetje. Marcel, nga një kapiten i Tiranës në një moshë kaq të re, u largove dhe shkove në një tjetër kampionat. Pse pikërisht kjo zgjedhje? Është e vërtetë që isha kapiten i Tiranës këtë vit, por besoj se ishte një lëvizje e mirë, pasi edhe koha ime mendoj që te Tirana kishte përfunduar, po mendoj që është një lëvizje e mirë për te kampionët e Bosnjës, sepse dhe ata luajnë në Europë dhe mendoj që do jetë një trampolinë e mirë. Kush u bë shkak për këtë lëvizje tënde? Për këtë transferim? Të them të drejtën, me këtë pjesë janë marrë menaxherët e mi. Unë nuk e dija fare derisa erdhi oferta në ditët e fundit të mercatos. Si e pritet ti këtë ofertë? Do doje në një ekip tjetër apo okay, mirë Zrinski? Jo, kjo ishte ideja e gjitha që dua të nis hapat avash-avash, mos të shkoj në një ekip shumë të madh edhe direkt të kthehem përsëri në Shqipëri ose të shkoj në një ekip më dobët. Dua të ek hapat avash-avash edhe derisa të arrij në një ekip evropian të madh. Me sa më mend edhe unë i ke shënuar Zrinskit apo jo? Po, në verë, në ndeshjen e kthimit në Conference League. Çfarë thanë shokët për këtë? Apo akoma s'ke biseduar me to? Nuk i kam takuar akoma, kam takuar vetëm presidentin edhe stafin e drejtuesve. A ishte ai gol që të roqë vëmendjen që Geci transferohet atje? Po, besoj që po, pasi më kanë kërkuar që në verë edhe mendoj që tani erdhi transferimi. A ju shqetëson disi fakti që po shkoni drejt një lige që nuk njihet shumë nga shqiptarët? Po, është e vërtet që shqiptarët nuk e njohin shumë ligën bosnjake, por ata e kanë treguar që janë një ekip i fortë dhe që vjet, domethënë këtë vit arritën në play-off të Conference Ligës. Çfarë synon ti me këtë lëvizje? Po, shpresoj që të bëj një kampionat sa më të mirë edhe të bëj gola sa më shumë dhe të asistoj sa më shumë që të shitem një ekip më të madh akoma. Si e pritet Tirana lajmin që do të largohesh? Me thëmë të drejten, me trajnerin fola pak dje kur i takova, nuk është se e priti mirë, po... Çfarë të thash lehi? Personal nuk moroj vetëm suksese, po e di që janë të mërzitur pak, edhe unë mërzita pak që i ka kështu, po besoj që do dalin kampion edhe pa mua. A të thash lehi që u largove dhe më suksese në Shqipëri, se kështu i tha Gjigjës? Po, të njëjtën gjë më tha dhe mua që kur ti ikesh atje mos të shofësh më mbrapa, vetëm të shofësh para dhe ti ikesh sa më lart. Duke përjashtuar titullin kampion tek Tirana, cili është momenti më i bukur që ti ke kaluar me ta? Më dëgjove? Jo, nuk e dëgjova. Duke përjashtuar titullin që ke fituar tek Tirana, cili është momenti tjetër më i bukur që ke përjetuar me ta? Pa dyshim goli në Champions ishte që është ambitort në këtë karrierë time të Tirana. Ma përshkruaj pak të goli në Champions. Si e përjetove ti, si e shënove, si ishte ai momenti? Po, me thonë të drejten, mbas gjytjes muqit edhe këthimit portierit që e ktheu gabim, thjesht po vrapoja dhe doja vetëm të shënoja dhe nuk e kam besuar deri sa kam mbaruar ndeshja se besoja që kisha shënuar në Champions. Gjithi, në pothuaj se 5 vite ti ke qenë lojtari i Tiranës, cili është lojtari që ti ke krijuar më shumë kontakte aty? Mendoj që vendin e parë, nga pavarësisht se me gjithë kam pasur shumë kontakte dhe i kam gjithë si vlezër, po kontaktin më të madhe kam pasur me Çelagën, se kemi shkuar edhe në ekip të parë bashkë, edhe kemi fatën e parë bashkë. Me lojtarët që janë larguar nga ekipi i Tiranës, me këm banë akoma kontakte? Po thuaj se me gjithë, me Tolin, me Ogjallarin, me Seferin, me Totre, me gjithë. Hapat e kujt do të ndjek është ti? Po, se cili ka karrierën e vetë dhe unë shpresoj që si qika ta një ashtë ndjek karrierën time dhe pse jo t'i kisa me lartë.
Cili është lojtari që ndan më shumë kohë aty në ekip? Do të thënë, më sakt ndaje më shumë kohë, duke përfshirë edhe Redon Gjigjën që iku para teja. Po, me Gjigjën dhe Delion, pasi kemi shpit këtu afër, edhe vetëm me këta isha. Po. Si u ndjeve kur Gjigja u largua? Po, më bë qefi shumë, pasi mezi po e prisim që Gjigja të pas fitimit të kampionatit edhe goleve të shënuar, shpresonim shumë që do shite edhe ja doli. Nga lojtarët që ishin në ekip, cili do të mungoj më shumë? Të gjithë, nuk ndaj dot asnjë. Po nga stafi? Edhe stafi, padyshim të gjithë se më kanë ndihmuar që kam ardhur për herë të parë këtu edhe deri ditën e fundit më kanë respektuar. Ke pasur një takim me presidentin Halili dhe nëse po, çfarë të ka thënë ai kur largove? Me presidentin nuk jam takuar akoma, pasi ka pasur ato angazhimet. Pasur po, angazhimet e veta, edhe nuk e kam takuar akoma. Në rregull, me çfarë pengjesh do të largohet Marcel Ismail Gjeci nga Tirana ose nga Shqipëria? Do të doja shumë që ta mbyllja edhe këtë vit kampion, po besoj se çuna do ta marrin titullin edhe për mua. Mendon se Tirana do ta marr titullin edhe pa ju që u larguat këtë gjysë sezoni? Kam besim që po, pas janë çuna me karakter të fortë dhe me mentalitet fitusi. Mirë, para disa ditësh u ndan dhe çmimet më të mirëve të vitit 2022 dhe Topin Art e fitore Don Gjigja. Topin Art e ke ende ti aty apo ja dërgove Redonit? Jo, ja dash, dje se e majtë apo. E majtë disa ko, okej. Qëfar ndjesie ishte apo? Po, me thënë drejten nuk është se e fitova unë, tjeshtë e majtë akshu sa për shigur. Po pse se mbajtë ti? Me që u mundove, dole dhe në podium, mbajtë e fjallim atje, Gjigja duhet e kështë lënë. Po, i thash Gjigjës nuk ta japë, po më tha do zihesh me babi. Mirë, Gjeci, një mesazh për gjithë tifozët e Tiranës që të kanë ndjekur, të kanë mbështetur gjithë këto kohë që ti ke qenë pranë tyre. Dua t'i falenderoj pa mas që nga dita e parë që kam shkelur në klubin e Tiranës edhe deri ditën e fundit nuk kanë rreshtur së brohorituri, nuk kanë rreshtur së duart rrokituri edhe duke mbushur shkallët e stadiumit. Dua t'ju them vetëm falenderoj. Edhe ju uroj gjithë të mirat edhe Tirana kampion. Tirana kampion. Mirë, do japësh ti fjalën Tiranës që nëse Tirana merr kupën do të vish me Redon Gjigjën të ngreni kupën bashkë me shokët e skuadrës? Po, në qoftë se kampionati im mbaron më herët atje, shpresoj që po. Sa do të mungoj Tirana Gjecit? Shumë. Shumë. 22. Si e pritën familjarët e tu largimin në kampionatin e Bosnjë-Hercegovinës? Po, e pritën mirë, me thëmë të drejten. Ishin televizje dhe ata e me mua që adolej hapi që të ndjekun në karrierën time. Mirë, jeta private Gjecit është në regull. Qarë statusi më banë Gjecit, duhet nga smën dhe pa nga kjo pjesë, tashma. Statusi im është i lidhur. Okej. Jetë lumë të ratë herë, dhe të urojmë rukë sa më të mbarë, të përcjellim përçënuar sa më shumë gola, dhe pse jo kampion në skuadrën ku do shkosh. Faleminderit shumë. Dhe shumë faleminderit për intervistën, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit ju. Të urojë gjithë të mirat, mirupafshim. Mirë miq, ky është edhe emisioni për sot, do të rikthehemi nesër për në të njëjtin orar së bashku. Faleminderit që na ndoqët.